interes për të aprovuar këtë sport kishte. Donë se mendon të si teje të vështir, por nga Marta, Leandra Aliu ka krej tjetër për shtypje për gjudon. Për e rëpër, së të më qaj shumë. Këtë përvoja, saj por edhe nxënësve të tjerë të shkollës Qamil Batali në Prishtinë u ofroi komuna në përmjet një projekti të iniciuar nga dy institucionet tjera. Projektin në fjallës Kosova Shtet i Gjudës është projekt iniciuar nga Ministria e Kulturës së Bashku me Federatën e Gjudës dhe i cili ka gjetë përkraje të madhe të maksimale dhe nga komunat. E veç fëmijëve të kryeqytetit, mësime për sportin e gjudës do të ofrohen edhe atyre të komunave tjera. Në katër komuna tjera, gjithsej, që përfshin edhe Pejën, Prishtinën, Mitrovicën dhe Fëllëzojnë. Niko Qiri pari i realizimit të projektit është prefalendërues për përzgjedhjen e shkollës që ai udhëheq. Jemi të privilegjuar dhe kemi nderin që po hapet kampanja po fushata Kosova Shteti Gjudës pikrisht nga shkolla ju. Kjo është faza parë e nën programit Gjudo në shkolla, nga 6 sa ka në total dhe që parashihet të zgjasin deri në vitin 2027.